Rezervuari Pepelit është një nga 75 umbledhësit në qarkun e Gjirokastrës, apo më i madhi në bashkinë e Dropullit, e cila ka në jurisdiksionin e saj territorial 14 të tillë. I ndërtuar në dekadën e viteve 70 dhe me probleme jo pak të vogla për shkak të amortizimit teknik, sot ky rezervuar po bëhet kryefjala e dilemës jetësore. A mund të kthehet në destinacion të mirëfill turistik? Zoti Niko Gogoni është një familjar që është kthyer nga emigracioni dhe me investimin e tij po bind shumë mosbesues apo predikues të pesimizmit. Si e shikon ai zhvillimin e turizmit në rezervuarin e Pepelit? Iniciativën tani e mora tani para 5 muajve, 4 muajve iniciativën. Jam kthyer këtu dhe kam bërë këtë lokal të mirë dhe të bukur këtu në vendin e Pepelit. Ky është një pikë turistike shumë e bukur. Ju mendoni se rezervuari i Pepelit mund të kthehet në një atraksion turistik? Si mund të arrihet kjo? Shiko, sigurisht mund të është një pikë turistike shumë e bukur. Më e mira këtë është të likeni me një mënyrë, për shembull, të mban ujin. Se po ka ujë, mund të bëhet edhe pika turistike rreth likenit të shumta. Sezoni tjetër do të jetë më i madh, më i bukur, edhe më mund të bëhet edhe për turistë, për të gjithë ato ta fusin në gujt. Kanadë turist, ja kanë pëlqyer shumë. Edhe më thonin, po nuk e shikojmë këtë lokale për shumë në gujtë bërna, nuk e shikojmë fare. Nga janë me origin turistët? Janë nga Evropa veriore më shumë, nga vëndet e Skandinavisë. Deri tani, si që përshkruhet edhe në faqe interneti që promovojnë turizmin, rezervuari Pepelit ofron për vizitorët mundësi për shëtitje në natyrë, kurse turistët të aventurier kanë mundësi perfekte për camping, barbecue, peshkim, ecje dhe kajaking, për të vazhduar me praktikuesit e turizmit religios, të cilëve u garantohet guida për të vizituar manastirin e famshëm të Shëntriadhës. Por amatorët e thjeshtë të peshkimit, të cilët vinë shpesh nga qyteti Gjirokastrës, e shohin këtë çështje duke e gjykuar nga një këndvështrim më të ngushtë. Kemi zgjedhur liçenin e Pepelit, nuk është se vim gjithmonë në Pepel, kemi edhe liçene të tjera që peshkojmë. Sot kemi ardhur bashkë me gjyshin për të peshkuar, për të kaluar një kohë të bukur. Zakonisht ne peshkojmë, përdorim bukur më shumë, mjell mistri me mjell të bardhë të përzier, po dhe kokra mistri, varet se si është dita, si është peshkimi, si ushqehet vendi. Është më shumë tip sporti, tani nuk hynë të gjuash me grepa, nuk ka lidhje fare për ekonomi. Është tip sporti, dikush ka rjetë, dikush ka perzevolë, po ne jemi të grepit, s'ka problem se zëmë, se nuk zëmë, thjeshtë vimë, relaksojmë, heqim ato stresin, papunësin, heqim ato, si të themi, kemi një farë relaksi, një farë kënaqësie, është sport. Me gjitha të, vizitor vendas dhe të huaj, shprehen jashtë kamerës se përmirësimi i infrastrukturës rrugore për të vajtur deri në këtë destinacion turistik duhet të përmirësohet ndjeshëm.